Tani, si ta përdorun këtë? Ja kështu. Oh! Oh! Thjesht e prek? Po shtyp gjë ti aty? Asnjë gjë nuk shtyp, ore. Po prit pra. Jetje. Gati. Gati. Zonja dhe zotrinj, ky është Fatos Sulo duke saltatuar për herë të parë në jetën e vet. Prit. Hmm? Tani të prek kot më kot. Kot më kot. Shpute, shpute. Shpute dhe vete prap. Se ka ngel. Shpute, vesh luem ta. Ça ndodhi more? Pas tre çik e se ka. Nga që pas gjithë kalon metal moj. Do ta shkrepësh në anësore. Kështu. E kuptoj kështu. Ah, jo drejt. E kuptova, ja. Gati?